Qeni më i madh dhe më i rrezikshëm në botë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. 10 boxier. Hap 10% më të rrezikshëm në botë boxer. Historia e kësaj race e ka origjinën në Gjermani. Ajo u edukua nga bullenzbëjser dhe bulldog angles tashmë i zhdukur. Dallohet për një karakter të këndshëm, si dhe për lojë, ndërsa dëshira për lojra të ndryshme tek një boksier shfaqet në çdo moshë. Kjo racë qenësh përdoret në mënyrë aktive si roje për mbrojtjen e objekteve dhe bagëtive, si dhe një udhëzues për të verbrit. Përkundër faktit se agresioni origjinal është hequr nga mbarështuesit, boksieri pëlqen të ndjek kafshë më të vogla dhe është shumë i kujdesshëm ndaj të huajve. 9. Dani i madh. Danezët e madh rriten në përmasa gigante, 80 cm në tharje. Në të njëjtën kohë, pesha e tyre arrin 90 kg. Këta janë qenfisnik, lëvizjet e tyre janë të shkathta dhe të hishme, ata gjithashtu i duan shumë pronarët dhe fëmijët e tyre. Danezët e mëdhenj është e vështirë t'i atribuohen racave më të këqija të qenve, por për shkak të peshës së tyre, ata shpesh mund të rrëzojnë edhe një të rritur në tokë, në disa raste janë të mundshme lëndime të vogla, të tilla si mavjosje dhe mavjosje. Kur luan me fëmijët, një qen mund të qëndrojë mbi shpatullat e një fëmije me putrat e përparme dhe ta shtyp atë pa dashje. Kjo nuk duhet parë si një akt agresioni, thjesht duhet të shmangni situata të tilla. Qenë e kësaj race, përveç madhësis, kanë një jetëgjatësi mjaft të ullët, nga 7 në 8 vjet. Këlyshët trajnohen që në fëmijëri, pasi të rriturit hezitojnë të mësojnë. 8. Qoqo. Si pas hulumtimeve moderne, qenë të qoqo janë një nga më të lashtët. Më së shumë t'i përdoreshin në kinë. Si pas disa burimeve, emri i kësaj race përkthehet si ngrënshëm, pasi në të kaluarën kishte ferma të tëra për mbarështimin e qoqo, e ndjekur nga therja dhe ngrënia. Tani ata janë edukuar si qenroje dhe shoqërues. Duke qenë se qoqo është një nga racat më të rrezikshme të qenve, nuk duhet t'i lini fëmijët e vegjël pranë përfaqësuesve të tij, pasi ata mund të mos tolerojnë lojrat e fëmijëve dhe të përgjigjen me agresion të fortë. Të huajt gjithashtu nuk duhet t'i afrohen qenit shumë afër, në mënyrë që të mos provokojnë. Qoqo është pozitiv vetëm për pronarin, të cilin qeni e zgjedh vetë, dhe ai do të jetë thjesht miqësor me njerëzit e tjerë të afërt. Gjithashtu, qenë dhe kësaj racët të rrezikshme shpesh tregojnë agresivitet ndaj kafshëve më të vogla. 7. Doberman. Doberman është një nga qenë më të rrezikshëm për njerëzit. Është gjithashtu një nga racat më të mira për policinë dhe shërbimin e sigurisë. Këta janë qenë të fortë dhe të fuqishëm, ata janë të lehtë për të stërvitur, kanë një mendje të mrekullueshme dhe janë jashtëzakonisht të përkushtuar ndaj zotërisë së tyre. Për më tepër, pas një kursi të shkurtër trajnimi, Dobermans mund të lihen të sigurt edhe me fëmijë të vegjël, pa frikë nga agresioni në rast të shakave të pakujdesshme. Nëse kryeni një kurs të plot trajnimi me një Doberman, mund të merrni një trupëroj profesionist, të cilit i duhet vetëm një komandë nga pronari për të sulmuar. Sidoqoftë, kjo racë ka devijime të veçanta. Ndonjëherë një Doberman mund të lindë ose shumë agresiv ose, përkundrazi, frikacak, në të dyja rastet, një qen i tillë mund të jetë i rrezikshëm për të tjerët. Kjo për faktin se në fillim të përzgjedhjes, Dobermanët përdoreshin vetëm për shërbimin e policisë dhe ushtrisë, gjë që kërkon të zemërimin maksimal që qeni ishte i aftë. Mbarështuesit po luftojnë me këtë fenomen, por fitoria përfundimtare është ende larg. 6. Malamute Alaskan. Malamutes u edukuan nga fisi malamute Eskimo për përdorim në saj të qenve. Kjo racë karakterizohet nga rritja e forcës dhe qëndrueshmërisë, këto janë cilësitë kryesore me të cilat vlerësohen malamutes Alaskan. Gjithashtu, kjo racë ndahet në dy linja, mlut dhe kotzebue. Të parët janë më të mëdhenj, të aftë për veprime agresive, rritja e tyre mund të arrijë 63-65 cm në tharje. Malamutët e kanë prejardhjen nga ujqërit, kështu që ata nuk lehin, por bëjnë tinguj të ngjashëm me gërmimet. Kjo për faktin se linja e gjakut e tyre e ka origjinën nga ujqërit e egër. Përndryshe, malamutët e Alaskës janë qenë shumë lozonjar dhe të gëzuar, që kërkojnë shëtitje të shpeshta, të gjata dhe stërvitje intensive. Ata janë gjithashtu shumë të dhënë pas gërmimit dhe mund të prishin lehtësisht çdo mbulesë dysheme thjesht duke e grisur atë. Kjo për faktin se ata, pasi janë në natyrë, e marrin ushqimin e tyre duke gërmuar nga toka brejtës të ndryshëm. 5. Volkosov. Shumë dashamirës të qenve përpiqen të kenë një kafshë shtëpiake që duket dhe sillet si një ujk i vërtet.
konsiderohet nder dhe pronari I tij zakonisht respektohet nga adhuruesit e tjerë të qenve. Në fakt, një hibrid I ujkut dhe një qeni u edukua henkas për shërbim në polici dhe në kufi. Mbarështuesit kërkuan të krijonin një kafsh me shisën e nuhatjes, si dhe inteligjencën e një ujku dhe përkushtimin e një qeni. Eksperimentet ishin të suksesshme, të paktën 7 raca të veçanta të qenve ujk njihen sot. Sidoqoftë, askush nuk mund të garantojë se sa përqind e ujkut dhe sa përqind e qenit do të jetë në një individ të vetëm. Për shkak të kësaj, qeni ujku nuk rekomandohet për familjet me fëmijë të vegjël ose kafshë të vogla, pasi një kafshë e tillë është në gjendje të shfaqë papritmas agresion të fortë, gjë që e bën racën një nga më të rrezikshmet në botë. 4. Husky. Huskit, si malamutes alaskan, u edukuan për udhëtim me saj. Historia e tyre shkon thellë në të kaluarën. Ata dallohen nga një prirje shumë e qetë, nuk bëjnë pothuajse asnjë zhurmë, pothuajse kurrë nuk le. Prirja e tyre e dashur mund të luajë një shaka mizore me pronarin, qeni nuk është I destinuar për mbrojtje dhe mund të atakojë ndërhyrësin si një mik më të mirë. Por kjo nuk do të thotë as pak se raca nuk mund të jetë e rrezikshme. 3. Bariu Gjerman. Bariu Gjerman hap 3 përfaqësuesit më të rrezikshëm të qenve. Raca është shumë e popularizuar në botë dhe televizioni ka luajtur një rol të rëndësishëm në këtë. Këta janë qenë vërtet të gjithanshëm, ata janë në gjendje të kryejnë çdo detyrë, nga kërkimi deri te ruajtja e fëmijëve të vegjël. Ata janë shumë të lehtë për t'u trajnuar, pasi Bariu Gjerman është një nga racat më inteligjente. Megjithatë, mendja e tyre krijon disa probleme. Më e rëndësishmja prej tyre është inati. Nëse pronari nuk e kënaqi kafshën e tij me diçka, atëherë ai fillon të kërkojë mënyra për hakmarrje, dhe metodat mund të jenë shumë të ndryshme dhe të arrijnë agresion të hapur. 2. Rottweiler. Rottweiler është një nga racat më të rrezikshme të qenve, I cili u krijua për të mbrojtur bagëtin dhe ndërtesat, por më vonë u përdor edhe për luftimet e qenve. Këta janë qenë të fuqishëm me madh si mesatare, mund të jenë mjaft agresiv ndaj të huajve dhe madje edhe ndaj pronarit, nëse ai nuk është koka e tufës dhe nuk e trajnon kafshën e tij. Duke pasur parasysh dinakërinë natyrore të Rottweiler dhe forcën e tij, është më mirë të. Një pitbull terrier. Qenë më të rrezikshëm në botë, koleritët e ndaluar dhe hipokritët e lejuar edhe pse qeni është miku I një njeriu, ka raca që nuk janë edukuar qartë për miqësi me një person. Ata mund të jenë jo aq roje të mira sa një rrezik potencial si për mysafirët e paftuar ashtu edhe për vetë pronarin. Është e vështirë të përcaktohet saktësisht se cili është qeni më I rrezikshëm në botë. Pitbull terrieri në dukje I lezetshëm amerikan, gjuetari I luanit, qeni argentinas ose qeni bari kaukazian I njohur për popullin rus. Sidoqoftë, midis atyre që morën titullin më I keqi, ka shumë raca të zakonshme dhe mjaft të ralla.